Pavarësisht se opozita nuk bashkoi votën për ngritjen e Komisionit të posaçëm antikorrupsion, socialistët ende shpresojnë në pjesëmarrjen e tyre. Nga Këshilli Kombëtar i Integrimit, deputetët socialistë i shtrin dorën e bashkëpunimit duke i ftuar të bashkohen në atë që e quajnë luftë të përbashkët kundër korrupsionit. Vetëm javën e kaluar, ky kuvend ka ndërtuar një instrument të posaçëm, për të cilin jam i sigurt që keni shumë për të ofruar. Lufta kundër korrupsionit nuk është një luftë e cila zgjidhet me shkop magjik, se nuk e kemi. Është një luftë e cila kërkon përpjekje të vazhdueshme, ndërveprim të gjitha institucioneve dhe ne urojmë që këtu në kuvend, në rolin ton, ta kemi opozitën së bashku me mazhorancën në një komision të posaçëm ku me ekspertizën tuaj dhe me ekspertizën e partnerëve ndërkombëtar t'i avancojmë më shumë këto çështje në të mirë të interesit publik, se është një luftë e gjithëve dhe nuk është këtu një luftë për të drejtuar gishtin andej apo kthej. Por demokratët shprehen të bindur se nuk luftohet korrupsioni me një qeveri sipas tyre të korruptuar. Dhurata Çupi tha se nismat e shquajtura kundër korrupsionit pas 11 vitesh në pushtet janë qesharake. Është të paktën nga vendet postkomuniste, ne jemi vendi më i korruptuar. Të vini në vitin 2024 dhe thoni po marrim masa për parandalim, në fakt është krejt qesharake dhe mos thonë edhe ironike dhe tallse. Nga ana tjetër, unë mendoj që qeveria ka kry punë, themi, me luftën kundër korrupsionit, ju sjeni gjendje edhe ta bëni korrupsionin dhe ta luftoni korrupsionin. Në Këshillin Integrimet, teksa raportoi për strategjinë kombëtare të luftës kundër korrupsionit, ministri e Shtetit Adea Pirdeni, tha se një nga masat që po merret është rregullimi procedurave të tenderimit për të shmangur abuzimin dhe proceset korruptive. Që të mund të ecin në drejtime të përcaktuara.